Zbardhën detajet të reja lidhur me operacionin e zhvilluar në zonën e ujit të ftohtë në qytetin e Vlorës. Hetimet kanë çuar në zbardhjen e ekzekutimit të Gentian Qarit, një ngjarje rënd kriminale e ndodhur në vitin 2021. Në kuadër të këtij hetimi, autoritetet kanë lëshuar urdhër arreste për disa persona, mes tyre janë edhe Ines Hajrullah dhe Ervis Hajrullah, të cilët dyshohen se kanë lidhje me këtë ngjarje. Hetimet vijojnë për të sqaruar plotësisht rrethanat e krimit dhe rolin e secilit prej të dyshuarve në ekzekutimin e ndodhur disa vite më parë. Gentian Qari, i njohur ndryshe edhe me Nofën Geçe, u ekzekutua me armë zjarre më 6 shkurt të vitit 2021 në qytetin e Vlorës, në një atentat të mirë organizuar që tronditi zonën. Ngjarja ndodhi në lagjen 29 nëntori, pranë bibliotekës dhe kishës ortodokse, ku Qari u qullo me breshëri automatiku, teksa po lëvizte në këmbë pranë banesës së tij. Autorët që dyshohet se lëvizin me një automjet, hapën zjarr duke zbrazur mbi 20 plumba në drejtim të tij. Si pasojë plagëve të rënda në krahëror dhe në pjesë të tjera të trupit, Qari u transportua me urgjencë drejt spitalit të Vlorës, por nuk arriti të mbijetonte plagëve.